Këtu te kafja, ulu te kafja, te kafja, hajde këtu moj. E ke pranu vetë. Hajde ulu këtu moj. E kupton ti? E kupton ti që s'kisha i shport? O tan. A e kujton ti që s'kisha? Ja zën venin, o tan. Ti e ke pranu vetë. Ku i kin respektin? E ke pranu vetë. Dhe tani po pa Ja zën venin, o tan. Respektoj veten time. Djali keq, ik tani. Çmimi që ti po pa. Po nuk jam dakord. Po duhet me çu telefonin bëj me këtë. Në rregull. Por të kishe thënë ti. Prit, të më kishe thënë ti Juela, mu nuk më pëlqen fare loja ti, unë të betohem Ky nuk do të kishte ofendu më, ta garantoj unë, në rregull, sepse i ka bo gjanat si unë i kam bërë. O Juel, atë Juel sa marit, o Juel, kush i bjen nga marit, o Juel. Nuk të tregoj ty ça force kam. S'ke pra forcë, ky ka forcë këty. Unë nuk e komandoj, as nuk kam nevojë ta komandoj. Ne bisedojmë, ne bisedojmë. Ti, Artani, je tu pagu çmimin. Lutem, lutem Roger, ti pagun çmimin e lojës që ke pranu me Rogerin. Pse bashkove me Juelin? Pse bashkove me Juelin? Pse bashkove me Juelin? Je tu pranu çmimin. Pse s'erdhe me mu? Trite Juela. Ti e ke pranu. Pse s'erdhe me mu? Rrenacak. Deli para videos. E di shumë mirë. Pse s'erdhe me mu? E di shumë mirë tani që ne të lejmë kur. E di shumë mirë. Unë di shumë. E di shumë mirë. Dhe do m'i thënë publiku që ne. Po një publiku. Ça urdhri Një publiku je zero. Ça urdhri more. Po me herë poshti Juelën se unë do të urdhër të dhënë. Ti je të mbrojt, të motër. Dhe ti ja ku është Artani, ju kam të dyve këtu dhe. Ke pa ca lojës. Ke guraleci, ke koma jote. Mos harro se je guralec vej. Po. Je guralec. Ja do ta shoh. E kam hequr guralecin, e kam. Ah, nuk Nga gishti, këtu te gishti, ma. Nga gishti, këtu te gishti, ma. Ke sterkaj. Kam nejt me ty, të jof me strukturë, me gjitha. Ja ke leju, do ke bo shumë gabim. Si që do ja kishe ma prej keq që po ja lojo ti vetës duke të komandu kjo. Ja kishe prej direkt. Pse s'erdhi me mu? Po pse preke që aty? Pse s'erdhi me mu kur i thash lene Juelën vetëm? Normal, pse shkove? Kush? Pse shkove? Se unë e kjo s'doshim bashkë. Po shpjego ky? Jo, jo, se ke shpjegosh ti. Po është lojtar i madh ky. Do ta shpjegosh ti more, është pyetje. Unë jam kot. Është pyetje. Ore ti unë jam kot, s'kam argument, s'kam asnjë lloj gjëje. Kush të tha? Marr vesh. Ja. Ti ja thu vete. Ça do me bë viktimën tani? Tani, ju dy. Ju nuk jeni ortak, ti je thjesht një mash e këtij. Masha. Mash ti je një mash moj vajzë. Ti s'e kupton moj vajzë. A kupton? A duhet me çuar Kush është halli? Kush është halli jot? Loja ime? Jo, molla, ti lojën e ke perfekte. Halli jot, ti a mendon që unë jam e komandume nga ky. Në rregull, more, mendoje. Po mendoje, më, po kush është problemi jot që unë jam e komandume nga ky? Po sepse vjen gjynah për ty, moj Po lëre mor gjynafin. Po jo, mo, do, Pa të dukem unë vajzë për gjynaf ty. Po, Të dukem vajzë. Je bo, je bo. Ma bje dorën. Jo, jo, nuk ta jap dorën. Nuk ta jap dorën. Do më japësh dorën që ti unë jam për gjynaf. Do më japësh dorën. Unë ta jap dorën. Do më japësh dorën dhe do ta marrësh fjalën që unë jam për gjynaf i dashur. Bjer dorën. Bjeri dorën. Bjeri dorën. Pra. Një ortaku të Kështu je ti. Ortaku je ti. Ortaku të Rogertit nuk jap dorë. Ai njeri që me këtë burrë, unë nuk e jap dorë. As jap, as i lloj shansi, as i lloj shërbimi si jap. Pse u vune me mua? Pse u vune me mua? Parasysh i Pse u vune me mua skuadër, nuk u vune me Edisën skuadër. Si kam marrë me ty. Pse erdhe me bombe? Kam marrë me ty. Pse? Kam dalë më i keqi këtu. Para gjithë banorëve. Para gjithë banorëve. Pse erdhe me bombe? Kam dalë. Pse je? Pse je frikacak? Shpirtu. Shkova te Gimbo s'erdhi. Shkova te Mateo s'erdhi. Asni. Unë shkova te ti pse s'erdhe? Prita me frikacak. Edhe unë nesër o Pse u mbrojte mas Juels? U mbrojte mas Juels. Se e din ti nuk e zgjedhun Juelen. Pse? Po shife, shife Tankola. Unë ma parë duroj ty edhe një dy javë, se sa e presas mbes. Sonte. Ma parë duroj ty edhe një dy javë, me më provoku çdo ditë, se sa presat mbes. E kuptove Tankola? Shumë dy javë. Kaq. E ke shumë dy javë. Okej. Sonte do.